Për mend, e, qërë, për mend, jo, se kam në mërë me për mend heq, me më futi mu me për mend, me dollu me heq. E pa atër më se fol heq. Anis, se një që nërë të thëmë që i naut e kom. Kurse për mend, më se fol. Valla i naut e kom, kur janë njësë mua betë në qëtër në fund. Kur janë njësë një mua betë, kur e lojmë, vjen shumë i naut. Zote. Vjen shumë më mirë qëtër në fund. Aj ka me alë me kërku falit, unë e ka të rja, nuk ishi i të. Qaj. Se zeshtë e ke? Po parëzim foli, mu të dhëmë. Parëzit njësi këto. A mu, bravo, ta, ja ke drasu, pitë në dum. Qështë të vërsh? Bravo, ta, ta ladë. Asë një, ta, që ka po, si kur tjetë. Kejt ta ka menu se i mashtra, i ka mashtrua më jota, ti i jota, bëhalt koftë. Ska më rëpë se... Ma i ka hupë shumë sajnë e ka hupë. Në është ta më rëtë me fitu, asë me fitu që të... Ne, me fitu jo është të me fitu dhe që të jetë. Qëka? Marin. Në nësë asë Marin. Marin, Marin e si të këthejit? Për që e ka bërë tatuash? Direkt taj të kam u këthi, fil. Po, ja. Ja, vaj. Kushë, ja, përsh Allah, i po. A. E, dërsa e përmejnë ata, e shkrunë. Shkrunë, na për krevejte, na për... Ha. Prete. Ja, me Marcela, ta fore janë. Valentina, valla mirë, të ki, po Valentina i ka pasajnë dhe për jashtë. Ma në vaki Valentina ka folë me ata. Që kur erë Valentina të këtë... E, a, dhe pse? Ti të ka quveq me... Ona ta ka të pse. Se Valentina me mua dhe me Marin janë konë, i në konë në hotel parë se me hinë këtu Marina. Po, po, a më edhe kur ka dalë ka hinë kontakt. Valentina kur ka hinë me dajën tem, me ata me Kate kontakt, që ke hej, për që ta ka dalë, ja. Me hinë kontakt me që ta thukohi me të familjes e më. Ja me më familjes e më, së po vendë. Po me të asaj po, a jëmë ka kazu mu që nuk ka, i ka kazu thametit. Mutra eme po s'ka qenë të ardhë. Po dhe? Këtu Marina, se si shtë akëma. Ama? E ka pas qikën së mutë. Edhe mundësi, sa? Larkë. Trapuja larkë. Jo, përpër që fërti me kërë ato i bandë. Sa ato i grohin shpejtë. Vinë për 2 sekunda qëto. Po, 2 sekunda. Me konotin, jo me... A ma qaj e mau dhe hecë përgaj, ke qaj e vogla veç që këto. E mau dhja, a di qësh ashtë? Kaj cë kërë baba, për që ta se kam pas folë shumë me ta unë. Sulamen. Ashtu. E shala jemi të mpa, respekt gjithë ato që janë të mpa, për deshe me përshëndetë sot për një që shohen që o festa gjithë fmive, gëzuar një që shohen gjithëve, fmive, anën banë botës, edhe Roenin, Liam, Qëntime, i përshëndes shumë, du të bëjë edhe një urim të veçantë sot. Du të uroj gocën e tezës time, Gjenin, që mu është 20 vjeqe. E du shumë, jam krenar që të kam motër, se gocë tezës të tëmë, po të kam motër, të du shumë. Edhe ti e di sa të du, edhe ma bëfë 600 vjeqe.